Presidenti Bajram Begaj priti këtë të shtunë një delegacion të gjerë arbëreshësh për kremtimin e 580 vjetorit të Besëlidhjes Lezhës si një mesazh për nevojën e unifikimit mes shqiptarëve përballë sfidave të sotme. Në ceremoninë e organizuar në Lezhë, kreu I shtetit theksoi se 2 marsi 1444 vjen në kohën që jetojmë si dëshmi e unitetit, guximit dhe përkushtimit të shqiptarëve për liri e pavarësi. Akti I Besëlidhjes dhe shembulli I arbëreshëve na kujtojnë se bashkimi është forca që çdo ëndër për liri dhe prosperitet e bën të mundur dhe të pashmangshme. Ne kemi për detyrë ta mbajmë gjallë historinë tonë, ku Besëlidhja e Lezhës qëndron si kujtesë e dashurisë për lirinë dhe për njëri tjetrin. Presidenti Begaj theksoi rëndësinë e forcimit të bashkëpunimit me NATO-n dhe vijimit me bindje të rrugtimit drejt integrimit të plot në bashkimin evropian. Me orientimin ton të pa lëkundur evropian, le të vijojmë të ndërtojmë mbi themelet e shëndosha të vendosura 580 vite më parë, duke qenë gjithmonë të gatshëm të përqafojmë ndryshimet demokratike. 580 vjetori I Besëlidhjes së Lezhës, theksoi presidenti I Republikës, është një ftesë sa historike, aq edhe aktuale për të ripërsëritur përkushtimin ndaj kombit shqiptar.